Mu bë si fëmijë kopshti, Eduart Grishaj flet kush ka qenë banori më i bezdisshëm. Ai ka treguar disa nga sekretet e Big Brother VIP Albania, teksa ka ndarë me dëgjuesit dhe banorët se cili ka qenë më i bezdisshmi. Sipas tij në vend të parë ka qenë Olta dhe pasaj vinte Tam Brahimi. Tam Brahimi mu bë fiks një fëmijë kopshti. Më thërrisnin dhe më thoshin një dy, Edi, tani do me dal. Shumë i lastuar ka qenë, por do zëmond për vitet e ardhshëm nuk do t'i lastojmë ka shumë banorët e Bigut.